Historia prekëse. Fati i ribashkoi pas 70 vitesh dy të moshuarat. Nora Bederman dhe Eli Gill, krejt rastësisht, janë zhvendosur për të jetuar në të njëjtin azil për të moshuar. Bederman, 91 vjeç, është vendosur në një shtëpi të re të kujdesit për të moshuar në Midlands në gusht të vitit të kaluar dhe u habit kur pa miken e saj të rinis, 89 vjeçaren Gill, që erdhi në të njëjtin qendër në muajin janar. Ato e njohën njëra tjetrën me njëherë pavarësisht se kishin kaluar 7 dekada pa u parë. Mendoja se nuk do të takoja kur Elen, pasi rrugët tona u ndajnë që kur ishin fëmijë. Nuk mund të besojmë që tani jetojmë në një çati me njëra tjetrën. Ndihem e fat dhe më duket sikur asgjë nuk ka ndryshuar pas kaq shumë kohësh. Shoqjet e fëmijërisë u rritën në një fshat të caktuar ku ishin pranë fshatit të Elit, në Brimwood, në moshën 12 vjeçare, ato humbën kontaktet me njëra tjetrën. Tani Nora dhe Elen do të kalojnë pjesën e mbetur të jetës së bashku.